تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima katira amma ba'd a gjith lavdia takon vetem allahut ata e lavdrojm dhe shprehim lavdi prej tij kërkojm ndihmë dhe prej tij kërkojm falje kërkojm mbrojtje tek allahu nga keqja e vetes son dhe nga tkësia e veprave tona ke u dhëzën Allahu s'ka ku se devion, dhe vion, dhe ke dhe Allahu s'ka ku se u dhëzën, <coughs> dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përvesë Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhammedi është robë dhe i dërguar i ti, salavatët dhe selamet e sumët atë Allahut që ofsin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndikin u dhe në tyre dhe ditën e gjikimit. Mëtej, o Zotin ti e i lartësuar dhe i pastër nga gjithë të ne nuk dim asë gjë, po sasaj që në kemësuar ti, në të vërtet ti e gjithë ditur i urti. O Allah, në e të dobi ato që në kemë suar, në mësua të që në bëndë dobi, në e diturin, në e gjendin ton në tërsi dhe mos në lartë në bështetur në vetë tona asë në qastë. Mëtej, vazhdojmë me ledzimin e librit El Adabul Mufrat të autorit imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail El Bukhari, i cili ka lindur në vitin 194 dhe ka vdekur në vitin 256 të Hijrëtit. Allahu e mëshiroj dhe falta të atë dhe të gjithë dietarët të umetit. Dhe Allahu na falë ne prindrit tan dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Jemi në temën ku ka thënë autori Imam El-Bukhari rahimahullahu باب المسلم مرآة أخيه دمثان ثان كيو مسلماني أشت بسيرة بلايت فت ذاك إمام بخاري حدثنا أسبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني خالد خالد بن محمد قال أخبرني خالد ابن حميد عن خالد بن يزيد عن سليمان بن راشد عن عبد الله بن رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه برام مزنجيل نتيم عن بخاري ترانسمتون قابو هريرة رضي الله عنه س كفن بن صلى الله عليه وسلم المؤمن مرآة المؤمن مرآة أخيه إذا رأى فيها عيبا أصلحه Për në kjo, dhe më këtu përmendet si fjale e buhurejrës, rrëdhe Allah ma në hu. Dhe më ka thonë besimtari, është, është pasyre, besim, e, pasyre e vlajt vetë, kurse në të ndë një të mejt e përmirëson. Dhe më thonë, e vlajt vetë dhe kurse në një të mejt në të e korrigjon ose e përmirëson. Pra ky hadith është uh, hadith më dështor që tregon një bazë të madhe, ose kjo fjalë pas kësaj pason një hadith, domethënë uh, nga fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, më mirë të lexojmë vet dhe të dy bashk. Ka thënë uh, gjithashtu Imam Buhari, hadathana Ibrahim ibn Hamza, qala hadathana ibn Abi Hazim an kathir ibn Yazid an kathir ibn Zaid عن الوليد بن رباح، عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة رضي الله عنه، ترى أبن صلى الله عليه وسلم المؤمن مرآة أخيه، والمؤمن أخو المؤمن، يكف عليه ضيعته ويحوطه من ورائه. بسمتاري أجت بسيرة فلايدفت. بسمتاري أجت فلاي بسمتارت. ja e mbron nga humbja, do të thonë e nga humbja dhe e perfshin, do të thonë kur nuk është aty do të mbron interesin kur nuk është aty. Pra këta dy eh, hadithe ose hadithe dhe fjala e Buharires janë me kuptimin e njëjtë se besimtari është për besimtarin sipas pasqyrë. Dhe me këtë ka sill pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shembull shumë të qartë edhe të dukshëm si duhet të jetë sjellja e besimtarit ndaj besimtarit dhe si duhet të jetë sinqeriteti dhe cilësia e besimtarit ndaj besimtarit si duhet të jetë këshilla dhe urdhrimi për të mirë ndalimi nga e keqja do të thonë të jetë ta luaj rolin e pasqyrës që t'ia ja tregoj realitetin e gjendjes do të thonë njeriu kur nuk e ka kur nuk ka pasqyrë ka mundësi me pas të meta të shumëta, ose pa pas ose shtrembrim, dhe më thonë, të robave për shemull, ose diçka në ftyr, ose ndë një shëmtim, ndë një papastërti të neveritës me në ftyr, dhe ku nuk e ka, pas, nuk e ka pasqyren, dhe më thanë, është i rehatuar me atë të keqe, por kur të shijet në pasqyr, i korigjon edhe i pastron. Edhe në këtë mënyrë duhet tjetë besimtari për vllajn e vet besimtar, që t'ja dợi të mirën, edhe të jetë i sinqert ndaj tij. Jo t'ja bëj qefin për në devim. Pra, cilësia e pasqyras është që nuk ta bën qefin, ta tregon realitetin, krejtësisht si është. Si edhe cilësi tjetër e pasqyras është që nuk të nuk të flet para syve diçka tjetër edhe kur tikës me fol diçka tjetër për ty, do të thonë më fol të keqën, por ta tregon në mënyrë private edhe në mënyrë të drejt për drejt edhe në mënyrë të sakt atë që e ke. Dëmë thënë, këtë mënyrë duhet jetë besimtari, pra si pasqyra, jetë i qilter, i drejt për drejt edhe pangarkesa, dëmë thënë, ta përmirësoj vlajnë e vetë. Dëtë thëtë, kështu duhet jetë besimtari që është në rolin e pasqyres, por edhe nga nga tjetër, besimtari që shikohet në pasqyrë, duhet ta ket këtë çësje, sikur s'ka shkon te pasqyra, edhe nuk i zemrohesh pasqyrës. Vetëm ka disa njerëz që mendojnë dorë sikur e shohin shëmtimin e vet atë në pasqyrën, po pa, ajo nuk është mençuri. Do thotë nuk është e mençur ta the, ta thyes vllajën tan. Pra ti shikohesh te vllai jot, reflektohesh, e reflekton vetveten, edhe e sheh se si është gjendja jote, dhe nëse ti dhuron ato mangësitë kjo është për t'u falendëruar, se ka thënë Omeri radhiyallahu anhu, rahimallahu imran wa haba li uyub nafsi. Do të më thonë Allahu e mëshiroft një njeri që mi dhuron tmetat e mia. Si mi dhuron? Do të më thonë pra kjo bie me kuptu që do të ishte dash njeriu me angazhu me rrog dikën që mi tregu se këtu e ke gabim ose këtu e ke strem je devium po ka njerëz që janë sinqert edhe me sinqeritet dhe me ciltërsi ti tregojnë regojnë të mejtat dhe Allah unë i mëshiroft ata njerës që janë të atilë. Por ka dhe njerës që ndoshta edhe ta dunë të keqen edhe dunë të të ofendojnë, por më rëndësi është ti me marë e realitetin. Nëse është të vërtet ajo që e thotë, ti shikoja përmirësimin e vetë vetës edhe leja të keqen njetin të njeti i njeriu është mes tij dhe Allahut subhanahu wa taala. Domethënë është këshill, ose ky shembull, ë, do të thonë është këshill dhe shembull edhe për këshilluesin edhe për të këshilluarin. Do të thonë duhet këtë raport ta kenë besimtarët mes veti si njeriu me pasqyrën. Edhe ë, do të thonë gjithmonë ose do të jetë që shikohet me pasqyrë ose pasyra që i tregon vllajt vet. Sepse besimtarët dhe siç është në hadith, el mu'minu akhul mu'min. Më thëmë, besimtari është vlaj besimtarit. Pra ja do të mirën, e do të asohen gjendje më të mirë, edhe gjithmonë në përmirësim. Dhe ka thonë gjithashtu për nga meri sallallahu anën sëllëm, el mu'minu, -mu'minu lil mu'mini kel bun janë. Dhe më thëmë, besimtari për besimtarin është si ndërtesa, jeshut ba'duhu ba'du që një pjesë saj e përforcon pjesën tjetër. Dhe më thëm, kuptohet se ndërtesa, dhe e përforcohet me zveti lidhen muret me zveti shtyllat trarët e kështu maravd, më thon, me radhë do të thonë bëhet më fort duke u lidhur me njëra tjetrën ashtu edhe besimtarët duhet të jenë më të fuqishëm dhe më të përmirësuar kur të jenë të lidhur me zveti me sinqeritet dhe cilësi po ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kemathalil jasad alwahid do të thotë shembulli besimtarit në dashuri mes vete, mëshirë njëri tjetrit dhe solidarizim me njëri tjetrin janë si shembulli i një trupi të vetëm. Idha tadaa idha idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sa'iru al-jasadi bis-sahr wal-humma. Do të jesedi, wal thonë një pjesë e trupit ankohet nga ndonjë dhimbje, atëherë gjithë trupi i solidarizohet, do të thonë përgjigjet me të, me zjarmi, pa gjumsi, do dhe të thonë nëse dhëmb edhe gjymtyra më e largët, edhe gishti i këmbës me dhimbje, do të thonë gjithë trupi nuk ka mundësi të flej, edhe i përgjigjet, edhe si thon aktivizohet i gjithë sistemi i imunitetit për ta shëru atë pjesë. Edhe në këtë shembul, dhe më thonë, duhet jenë besim të që nëse ka dikush në një breng qoftë të dunjas ose të fesë ose ka dhe një ë gjithashtu nëse ka dhe një gabim që është si shembull i smundjes duhet i gjithë trupi i besimtarëve do të thoni i gjithë trupi i umetit të angazhohet ta aktivizojnë aktivizojnë do të thonë imunitetin për ta shëruar atë pjesë të trupit të umetit Këta janë shembujt bukur që i ka sjellë për nga meri sallallahu anem sallem. Dhe prandaj, dhe më thëmë duhet në këtë mënyrë, me të vërtet të marim mësim, edhe njëherë, edhe këshiluesi, edhe i këshiluari. Dhe më thëmë, kur vlaj jot të tregon të mejten, edhe të tregon gabimin, duhet me falenderu, edhe të gëzohes, që ta përmirëso shatë, edhe ta falenderos Allahun që nuk e ka pa përshemullat të mejt dikush tjetër, ose nuk e ka nuk ka arrit ta shfrytëzojë armiku i atmet, më thon vllai është që ta tregon. Edhe ka thon ju yakufu alayhi yakufu <coughs> alayhi dai'atu, do të thon besimtari e mbron vllajën e vet besimtar nga humbja. Mos humbe, mos dëmtohet, do të thon qoftë në çështjet e dunjas, qoftë në çështjet e fesë. Pra e shë se është duke shku në rrug të rezikut edhe e kapë edhe nuk e lë me ran humner edhe mundohet do të thonë ta përmirësoj gjendjen e tij me këshilla <coughs> dhe yahutuhu min waraihi do të thonë edhe kur nuk është staj ose si si shembull është më do kur kalon edhe i shkon mbrapa besimtari edhe ja mbledh ato çka i kanë çka <coughs> i kanë humbur do të thonë ky është shembulli komentimi i dietarve është se do të thotë mbron kur nuk është prezent. Do thotë është pra besimtari për besimtarin është sipas syra, ja tregon të metat dhe mangësit. E mbron është si mbrojtës, do të thonë e ruan mos të bjerë në ndonjë humbje ose ndonjë dëmtim dhe kur nuk është aty e mbron nga sulmet e padrejta të njerëzve. Me sulme, do të thonë sulmet e njerëzve, qofshin shpifje që ofshin diçka përgojim për të metat e ti ose shfrydzim dhe më thonë të dhe një, dhe një gabimi ti për ta përqeshur ose për ta nëndshmu ose për ta përmendur dikun për ta dëmtuar për shembul nëse ndodh në një vend edhe shembul nëse mundohen disa që të fitoj një pun edhe shkon e, dikus edhe flet kundër ti kurse besimtari i sinqert nëse është prezent e mbron besimtari besimtarin edhe thot se do të thonë janë mbron derin dhe janë mbron interesin edhe dynjas edhe të fes. ë thot pra prej dobive të këtij hadithi thosë se besimtarët janë këshillues dhe të ciltër kurse munafikët janë mashtrues dhe traftarë. Ta, si ka thonë eh, për nga meri sëllë eh, Allah, ka thonë Allah s.a. në Kur'an, el mu'minune, u el mu'minatu ba'duhum e ulia u ba'd, pra besimtarët dhe besimtarët janë të mjanë miqë të njëri tjetrit, më thanë që e duan fort njëri tjetrin, me çka ja bil ma'rufi wa janë haune anil munker, dhe eh, thët, urdhrojnë për të mira dhe ndalojnë nga të këqijat. Pra kure shë gabim vlajnë të antë, duhet me atregu të mirën edhe udhëzimin dhe me paralajmëru kundër gabimit kurse munafikët ka thonë el munafiquna wal munafiqatu ba'duhum u ba'd edhe munafiqët me munafiqet janë miq të njëri tjetrit ya muruna bil munkari we yanhawna anil ma'ruf në thënat urdhrojnë për të këqija dhe ndalojnë nga e mira do thotë e përkrahin njëri tjetrin për të këqia, edhe ja bojnë njëri tjetëri qefin, edhe nëse, dëmë thë, nëse njëri ju e shë, vlajnë e vetë gabim, edhe me se me a thonë, ka mundësi që i, i, dhro, i dhrohet, dëmë thënë, ose zemrohet, ose ftofet raportit, dëmë thëtë, njëri prej atyre dyve nuk është si sinqertë, ose aj që e me ndonë këta, ose nëse një realitetin e ati tjetrit, dhe më edhe nuk ka guzim ati me a thonë atë të vërtet që e përmirëson atë që është për të mirën e ti. <coughs> Pastaj në këtë hadith e kuptojmë se qëlimi i këshillës është përmirësimi i gabimit, jo qërtimi edhe përgojimi. Pra nuk është, nuk është qëlim në nëshmimi. Kur e jep këshillën, dhe më thonë duhet jetë në atë mënyrë që mos jetë në nëshmuese për njeri unë, edhe mos jetë postruese para të tjirve. Por, të jetë këshil që sjellë përmirësim. mirësim. Se cili duhet t'a di për vetën e vetë. Në qëfar mënyre, do të kishe da, kish da shurti, do thot që ti tregoj dikush gabimet e tua. Nëse je person që nuk do dikush me ti përmen gabimet, atëherë t'a adi se nuk është në regull, dhe më thënë në gjendja jote dhe duhet t'i lutës Allahut të të përmirësoj. Por, besoj që shumica e besimtarve, ose gjithë besimtarve, më thënë, duan që të përmirësohen ku janë gabim edhe duhet ta dish se me çfarë mënyre kishte dash ti më u bë përmirësimit të ti. Në atë mënyrë duhet mundohesh edhe të tjerti i përmirësosh, jo me mënyrë tjetër. Ëh, ky hadith tregon se morali i besimtarit është përmirësimi i vllajt vet dhe e, sqarimi i gabimeve të tij. Domethënë aty ti me asqëru. Në gjithashtu është ky hadith nxitje që besimtari të kujdeset dhe të përpiqet për të mirën e vllajt vet, kur është prezant dhe kur mungon. Vazhdimisht, do të thonë, mundohet edhe i bën shkaqet që t'ia ja sjell të mirat vllajt vet ose t'ia ja ruaj interesin vllajt vllajt vet. Edhe pa ashtu ka thon pejgamberi sallallahu alejhi dhe në hadith tjetër, kush e mbron nderin e vllajt vet kur ai nuk është prezant, Ati Allahu ja largon fytyrën nga zjarri i xhehenemit 70 vjet larg, domethën. E mbron prej zjarrit të xhehenemit. Gjithashtu ky hadith ë do, të tregon se besimtari duhet ta mbrojë dhe ta ë ta justifikojë vllajën e vet kur nuk është prezant. حديث تيتر فاطمة بخاري حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثني حيوة قال حدثنا بقية عن ابن ثوبان عن أبيه عن مكحول عن وقاص بن ربيعة عن المستورد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ثانكيو حديث ترسمتون المستورد رضي الله عنه i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men akala bi muslimin uklatan fa inna allaha yut'imuhu mithlaha min jahannam kusha kusha një ushim do të thonë me muslima do të duk qëllimi është duke dëmtu muslimanin do të thonë kusha një ushim dhe atë ka fituar duke dëmtu muslimanin Allahu e ushqen ما بطنية ومن كسي برجل ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم. ذكّس فيج ديس كا. فان دانت آي أتى الله فيج براي روبات جهنميت. ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة. ja u melë Edhe kush bën diçka ndaj muslimanit, për syje e faqe, ose për fam, atëher, Allahu dhe të vëprojnë dhe ti, më thënë, dhe të demaskoj atë në ditën e gjykimit, dhe të ose dhe të apostroj atë në ditën e gjykimit. Pra kjo hadith është në vazhdim, vazhdimësi të kuptimit të hadithit tjetër, Këtë hadith e transmiton uh, këj uh, uh, sahabi uh, i njërë, e l-mustawrid, që është mustawrid më në Shaddad i bën Amr, e Qurashi, kurashi fihri është sahabi, a he dhe gjithashtu bëvajti ka qenë sahabi. Thot ka vdekun vitin 25 në Egypt, në kohën e Muawijes, radi anhu. Thot pra në këtë hadith njësoj uh, me thonë si vazhdimë, i kuptimit të hadithit para prak. Pra besimtari, ndaj besimtarit është si pasqyra, është i sinqert edhe i ciltër, ja thot atë gabimin kur është kur është vet në mënyrën më të mirë që ta që ta përmirësoj vetë vetën dhe kur nuk është prezent, e mbron, thamte hadithi para prak. Edhe këtu thot kush ha një ushqim, thot në dëm të muslimanit, kan thon dietart se as për qëllimi, për për qëllim kush e përgojon muslimanin dikun ose e postron dhe ose e shant të dikush që e urren atë person. Dhe ai për shkak të kësaj sharjes, do të thotë i jep e, e do këtë person, edhe i jep diçka dhuratë ose i jep pasuri. Do të thonë nëse dikush shkon për ndonjë interes të ndonjë person, edhe e san ose shpif për atë person të cilin ky te te kush ka interes ka dhe një urrejtje për atë person atëherë dhe për të kësaj shpifje ose përgojimi fiton në një në një lloj pasurie ha në një ushqim ose vesh në një rob do të thënë nga kjo nga ky fitim atëherë Allahu jashtë përblen me të njajten, sepse ka thënë për nga meri sallallahu në sëllim, inë në lëgjëza e minë gjinë si lë amel. U e lëgjëza u minë gjinë si lë amel, dhe thënë, shpërblimi është nga loji i veprës. Si se ka bëha i veprën, që me këtë postrim të muslimanit tjetër, ka fitu një pozit, e, po pozita vjen ma vonë, me këtë postrim të muslimanit ka fitu një pasuri, ka, ka ngrën një ushqim, Allahu jebë ushqimet atila prej gjëhenemit. Edhe, nëse ka vesh një rob, atëherë Allahu e veshat me roba të xhehenemit, do të thonë për shkak se ka fitu atë me përgojimin e muslimanit. Dhe ka thonë u men qama me bi rajulin ma qama riya'in wa sum'a, do të thonë kush bën ndaj ndonjë njeriu vepër syefatësie ose famë. Kjo është, dhe më thënë, si shprejhje shumë e përgjithshme, dhe ka disa komentime, disa kuptime kanë thënë djetartë. Një prej atyre kuptimeve është se kush shkon të dhe një njëri. Pra, kjo para pra kjo temi, për para se të kalëm të kjo, pra kush ha diçka në dëm të muslimanit, përfësin qdo gjithë, qdo loj i dëmtimit muslimanit për, për të fitu për vete. Ka, Si në mos ndodhë të kjo të marja e punës për shemull, prapë nëse shkojnë dy veta që të, që të e, um, konkurojnë të për të njëtën punë, shkojnë i dyti, ose i treti, ose cili dhe qoftë, edhe shpif për ata tjertë, ose i përgojon me diçka me ndonjë tmet që të të dëmtohen ata edhe ta fitoj ai. Thotë edhe kështu, do të më thënë, e merr ushqimin edhe veshjen, duke e dëmtuar muslimanin. Pra, kjo është në përgjithësi. Kurse përket kush bën diçka, do me me syefaci si ose për fam, kan thon është për qëllim nëse shkon te ndonjë njeri i madh, ë te dikush që ka pozitë ose autoritet, edhe e e e shan që të fitosh ti pozit më të lartë. Do të thon për të fituar për të pa Do më thanë, se për ndryse, ndështë dikush nuk ka vlerë, edhe nuk ka mundësi me kontributin e vetë me arritë sukses, po mundohet me arritë ose të dhe një person i madhë, ose të njerëzit, të gjemati. Do më than, mundohet të arrijat duke, e, e duke i ofendu të tjertë. Do më kjo është, kjo hadith është ndales për, e, kështu, për gojim ose shpifje, edhe ka, do të thonë skërcënimi i madh dhe i rënd. Gjithashtu ë kam thon disa preditorëve, as të çdo lloj në çdo fjalë, do të thonë që thuhet për një musliman tjetër, që njeri u ka qëllim me fitu pozit. Dëmë thënë, ose me livdu dikën që ka gabime, me, me liftu dikën që nuk është, më thënë, meritor për ato levdata, që të fitohet të njerëzit, ose të, të dë një minister, përshëm, ose të dë një me pozit, të fitojë diçka, të fitojë pozit, ose dashuri, ose e kundrëta, të shajë ata që nuk janë meritor. Edhe, është shumë interesant që njerëzit e bidatit, edhe sidëm osë këta që i kemi në vendet tona, janë më të vërtetë si si shembuj, si ekzemplar të printum të këtij hadithi. Do të kur os dikush që ka famë, ka followersa 10000 e kështu më radhë, edhe nëse është për njerëzve më të devijuar, edhe nëse e kundërshton sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe edhe nëse ka devijim në akide, e lëvdojnë edhe arsyetojnë. Anë qëfë është dikush që nuk e duan shumica e njerëzve. Edhe nëse unë sprej dietarëve të më të mëdhenj të umetit, e shajnë. Unë thënë siç bojnë disa prej atyre që e quajn veten axhallar, do thon kur pyetet për një bitaxhi, do thon mundohet me lloj-lloj arsye time dhe lëvdata për ato që ai nuk është meritor. E lëvdojnë sepse se e dinë se xhamati e dojnat. A kur pyetet për njerëz të sunetit, pyetet për Sheikh Rabin për shembull, atëherë E mundohet me fillu me, me diçka që është hak, thot ajo është dietar, edhe pastaj e humb këtë çështjen se është dietar, do të thënë me ofendime dhe me shpifje të shumta. Do thot sepse kështu fiton më shumë famë dhe më shumë pozitë të njerëzit. Edhe ata janë ather Allah subhanahu wa taala ka thonë do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu i lartësuar gjithashtu ja bën kët në ditën e gjykimit do thotë e bën që postrohet para gjithë njerëzve në ditën e gjykimit edhe i del nami i kundërt me atë që ka dashur. Do të thonë atë që atë fama dhe atë nam që ka kërkuar me me këtë padrejtësi, ather në ditën e gjykimit i jepet e kundërta për para njerëz para gjithë njerëzimit. Ose ka thonë gjithashtu Sheikh Albani për këtë men e ke lebi muslimin u kletën, ka thonë bëhet fjalë për njeri, pra kus, ka, kus handë një ushqim në damë të muslimanit, ka thonë nështë për qëllim a njeri që është shok i dikujt, pas ta i shkon të armiku i ti dhe flet keq për shokun e ti, që tja japë dhe një shpërblim, edhe a i jebë diska ushqim ose veshje, ose dhe më thonë dhe një pozit, atëherë ati nuk i jepet bereqet në atë, që e ka fitu. Nuk ka bereqet, por gjithashtu edhe dënohet në akhiret Tek ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thonë, në këtë hadith, e, përfitojmë se përgojimi, bartja e fjalve, shpifja, gjitha këto janë haram në islam, dhe më thonë shpifja për muslimanin, ose përgojimi ose bartja e fjalve mes shpifja, njerëzve janë prej harameve të mëdhoja. Në gjitha është haram të rathia e muslimonit, me të rathu muslimonin. është haram syefatsia edhe lajkatimi, dhe më thënë mi ba e, mi bë dikujt, mi apo çefin me diçka për të fituar tek ai diçka është prej punëve më të Edhe sidomos nëse kjo është në dumb face. Sidomos, do të thonë, nëse bëhet fjalë kështu ti me me fol të një, një gjë që e dëmton një njeri në dunjan e tij dhe me këtë do me fitu pasuri ose pozit ose fam është për haramën e të mëdhoja atër shka i bie nëse flet keq në përfejnë e Allahut pra flet keq për Allahun së përhanu të edhe me këtë me këtë fjallë të keqe dhe më thënë kërkon pasuri ose pozit ose fam Allahun arrujtë Pastaj në temën tjetër thot Imam Buhari babu ma la yajuzu min al-la'ibi wal-mizah wal-muzah. Do të thon ndaluar prej lojës dhe shakave. Do të thon shaka ose loja të ndaluara. Ka thon hadathana Asim ibn Ali qala hadathana ibn Abi Dhib عن عبد الله بن السائب عن ابيه عن جده قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول راه عبد الله بن السائب ترسمتونك سائب من يزيد سائب من يزيد بابايتي يزيد بن سعيد كتو ثوت عن عبد الله بن السائب Abdullah ibn Saib, transmeton nga baba i ti dhe aj nga gjysi i ti. E, se ka than, e kam dëgjuar, për sallallahu alaihi në sallim duke than, la je khudhu ahadukum me ta asahibi hi la iben, wa la gjadden. Më thënë, mos jamare askus sendet, shokut dhe vet, me loj ose me sirëzitet. Dhe më thënë, mos më jamare, مسلمون شوكو دو مسلمان تازجا لوي مشاكا أسم سيريوزيتات فاذا اخذ احدكم عصا صاحبه فليردها اليه هذا نسي ديكوس ديكوش سكوبين شوكو دو لاتيا كثي براتا كت حديثة ترانسمتون يزيد بن سعيد ابن ثمامه ابن الاسود الكندي ai është radiyallahu anhu është prej sahabeve dhe gjithashtu djali ti -saib. Më thën, -saib i tij Sa'ib do të thënë Sa'ib ibn Yazid është po ashtu prej sahabeve se ky Yazid ibn Sa'id e ka pranuar Islamin në çlirimin e Mekës edhe ka qenë shoqëruesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të thënë është pa qartësia dhe bukuria e Islamit të tij e ka e, e, ka shoqëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe djali i tij gjithashtu ka qenë që e ka taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra këtu transmeton nipi nga djali nga ky sahabi radhiyallahu anhum wa rahimahum. Pra në këtë hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi mos më amar askush në ndonjë gjë muslimanit as me shaka as me seriozitet. Çka do thot kjo? Disa kanë thonë Pra këtu është e ndalume me amar me, me loj, dikujt, me amshej për shemë një, një gjë, sepse kjo është ka këton e, trembje, frikë, dhe thënë muslimanit, ose piklim. Dhe mos me amar me të vërtet, me serizitet, sepse kjo është vjedhje. Dhe thënë, ose ja merë, dhe thënë një, një gjë, ja merë si me shaka, për t'ja këthy ma vonë, edhe mirë po në atë periud, deri sa e këthen, i ishka këthon piklim ose frik muslimanit e, dhe nuk lejohet. Kurse, kur jam merë me vërtet, du më thënë jam merë për, për tja vjedhur, edhe vjedhja gjithashtu është prej harameve të mëdoja. Disa kanë thonë, e, mos me jamar me seriositet dhe me frik, e, më thënë, me seriositet dhe me loj, ose me lojë dhe me seriozitet, do të thonë se ka mundësi dikush që e merr si si të lut, si them na, diçka, pastaj e mban, e bëhet me të vërtetë. Atëherë shndrohet në vjedhje. Pa të gjitha kuptimet janë të ndaluara, nuk lejohet friksimi i muslimanit me asgjë, as nuk lejohet pikëllimi i muslimanit. Se e ka thujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të thon friksimin e muslimanit rrej mëkateve, dhe e ka e ka quajtur futjen e gzimit në zemrën e muslimanit sadaka. Do të thonë me gëzu muslimanin me diçka, as sadaka. Kurse me friksu, as prej gjunaheve dhe prej gjunave të mëdha. Ë gjithashtu ky hadith është transmetuar se ka ndodhur në luftën e Hendekut. Thot Zejdi ibn Thabit ka bart dhe pra kur e kanë hapur Hendekun, ka bërë dhe me muslimant, edhe pastaj ka fjetur një kohë, edhe ka ardhë Amar, Amar ibn hazm, fe e khadhe si laha u, thot, edhe ja ka marrë armën, ja ka marrë shpatën, dhe thëtë, ka qenë gjendje lufte, edhe ata kanë qenë shok me zveti edhe të dashur, edhe ja ka marrë për shaka, kur ka qenë duke fjetur, ja ka marrë shpatën, edhe atëherë, kur e ka popin nga meri sallallahu në sem, ka than, ja e barë qadë. thonë, më gjumash, ose ashtu më than, pra i ka than në zedë më në thabitit, rrëdi anhu, dhe thot, wa nehen në sallallahu anehi wa sallam, en ju rawua muslimun. Pra ka ndaluar për nga meri sallallahu në sallam, të friksohet muslimani. Dhe më than, me friksohet dikush, muslimani në është prej ndalesave dhe mëkateve wa alla ya'khudh ahadun mata'ahu la jaddan wa la'iban. Dhe askush mos ia marrë ato gjërat që i kanë pronë muslimani, as me seriozitet, as me të vërtetë, do të thonë mos më ia as duke lut, duke utadhur. Sepse pasuria e muslimanit është haram për tjetër kënd. Do të thonë ajo pasuri që është e dikujt, është haram për së cilin tjetër me prek. Përveç nëse ai pronari e jep me knatësi, do të thotë ose me pajtim, do thotë ose është me tregti, ose është për ndonjë shërbim, ose është dhurat, do të thonë gjitha këto janë kur e jep pronari pasurisë, ai jep do të thonë pasurinë e, pasurin e tij me pajtimin e tij edhe me knatësinë e tij, atëherë bëhet halal për për muslimanin tjetër që ta marrë. Përndryshe, pa knasin e ti, nuk lejohet as me marrë me talje, se ka edhe tjetër reform gjithashtu që e përdorin njerëzit, ja, ja marrin dikujt një, një gja, përse në lorën ose diçka, ja marrin në sikur duke u talë, edhe pastaj a turprohet, edhe ja le, edhe bëhet, dhe më thënë atëre, e marrë e vërtetë, serioze. Pra gjitha këto janë të ndaluara, edhe gjithashtu islami në ka urdhru që të kemi seriositet, jo kështu tali dhe lojra të kota, që janë vetëm humbje e kohës, më thënë është humbje e kohës këtu edhe për atë që talet edhe për atë që është dëmtu në këtë rast, pra muslimani duhet të angazhohet me atë që i bëndobi, që është seriositet dhe mirësi përmendja Allahut, përkujtim me njëri tjetrin ose punën atë që bën dobi dobi të dunjas ose dobi të fejzë dhe ahiretit. Po pastaj në temën tjetër, po në kë dobi këti hadithit, thamë, është haram trembja e muslimonit, me trembë ose me të meru, ose me friksu muslimonit, është haram. Edhe gjithashtu se loja dhe talja, që nuk është për gjithë një soj me thonë, është haram. Dhe nuk lejohet me bo njonin objekt të taljes, edhe tjertë të qeshin, kjo është prej moraleve më të ulta dhe është prej harameve të më dha. Por, lejohet shakaja në mënyrë të mirë, të drejtë, të pjekur, me pjekuri, që nuk e dëmton askënd, edhe i bën të gjithë, do të thonë, të lumtur. Pra shakaja është e, mirë. ë edhe si kemi thënë, pra kanë përmendur dietart se shakaja është si kripa në gjell. Nëse nuk ka aspak, shakaja në muhabbet do të thonë, bisedë ose si kripa në gjell. Nëse nuk ka aspak, nëse mungon, atëherë është bajat. Nëse ka shumë, gjithashtu e prish edhe të në Edhe kështu bisedat e muslimanve dhe shëqërimi mes muslimanve duhet jetë me shaka të me pak shaka dhe shumë seriezitet. Edhe e shaka të jetë me pjekuri dhe mençuri gjithashtu. Pastaj thot Imam Buhari, rahimahullah, bab ad-dallu 'ala al-khair, do të thonë ai për të mirë. كفان حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي عمرو الشيباني عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال أبو مسعود الأنصاري رضي الله عنه فات جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إردني نريتا بنعمير صلى الله عليه وسلم ذيثا إني أبدع, أبدع بي فاحملني ka thënë ndodhi diçka te deveja ose kafsha. Prandaj më jep diçka që ta vazhdoj udhtimin. Ut, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem la ajid walakin ati fulanan fala'allahu an yahmilak. Ka thënë un nuk kam, por shko te filani ndoshta mundet me të dhënë diçka që ta vazhdosh udhtimin. Thot fa atahu fa hamalahu. Edhe ka shku aj, dhe ai ka dhënë kafsh, do të thonë ka pas të lir. Thot fa ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Edhe ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka tregu dhe ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Ku shudzon për një të mirë, ai ka shpërblimin njësoj si ai që e ka vepruar atë mirë. Do thotë edhe kjo është ky hadith, do të thonë është një prej që tregon një prej dyerve të mira të shpërblimit dhe të leta. Do të thonë derë lehtë të shpërblimit, që më udhzu njerëzit për për punë të mira. Sepse ai që udhzon për një të mirë e ka shpërblimin si ai që e vepron atë të mirë. Por ka thënë nevojë kjo nuk do të thonë domosdoshëm që janë në shpërblim të barabartë. Do thotë mundët mu përkthy se ka shpërblim si ai që vepron që ka shpërblim. Do të më thënë edhe ky që ka udhzu për për një punë të mirë, ka shpërblim si ai që vepron. Ose është për qëllim se është shpërblimi i njëjtë, Allahu më Po nuk do thot çdo herë, nuk është çdo herë. Po, do thot qëllimi është se ai njeriu që udhzon për një punë të mirë, jamson dikujt një hajër, jamson Khajrin më të madhë që është e uhidi, edhe adhurimi Allahut duke veçu atë ma adhurim, jam sonë në diçka prej sunetit, jam sonë një dikër, jam sonë një suret kuronit, ose jam sonë ja son, një vepër namaz për shembul, ose një vepër prej veprave të fejs, ose prej të mirave të dunjas gjithashtu, jam sonë një diçka se si duhet bët një punë, ose një zanat, ose një, një trekti e kështu me radhë, do të thonë çdo gjë që jam thënë të mirë dikujt, një, një, muslimani, do të ka shpërblim sikur me pas vepru atë mirë. Ka ka shpërblim, do të thonë si ai që e vepron që, që ka shpërblim. Dhe këtu në këtë hadith udhëzuesi, ai që ka udhëzuar për të mirë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pa dyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është udhëzuesi çdo të mirë. Çdo e mirë që ekziston te një musliman, shkak për të është për nga meri sallallahu anem sërëm, sepse Allahu subhanu wa ta'ala ja ka dërgu kuranin dhe shpaldjen për sunetin, ja ka dërguar për nga meri sallallahu anem sërëm, dhe a ja ka udhzu umetin, e ka udhzu për në gjithë gjithë që është e dobishme, edhe e kam su u se si duhet me vepru, dhe në gjithë gjithë që kemi të mirë, që është kjo fe e Allahut, është mirësi Allahut, për cilën është sebeb për sallallahu aleyhi wa sallam. Prandaj, shpërblimet e ti janë më madhështorët se i gjithë njerëzimi. Edhe prandaj vlera e ti është vlera më e lartë dhe më pozita më e lartë është pozita të nga meri sallallahu në sërëm se gjithë dhe kriyesat, të qilit dhe të tokës më i vleshmi nga gjitha kryesat është Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallem sëpse në ka uzun të mirë dhe ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallem

فقط وليس شيء يقربكم من النار ويباعدكم من الجنة إلا قد نهيتكم عنه ذا نكا أسن جاء يو لارغون غا جنتي ذا يو أفرون تجهنمي چه نكي وكام ندلوار دم جيثا صلى الله عليه وسلم سيه كا الله سبحانه وتعالى كثن يا أيها النبي يا, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك i dërguar, pra kumtoje ose transmetoje atë që të zbritet nga Zoti i Yt. Ë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë këtë. Dhe çka është e mirë për ne në çështjet e fesë dhe ajo që na çon drejt xhenetit dhe na ruan prej xhenemit, na i ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ja dhe prandaj nuk ka nevojë me shtu në fenë Allahut asgjë. Edhe ata që thonë se ka bidat mirë, Të më thanë, e përgjënjestrojnë këtë hadith, që është hadith i sakt, sahih, por edhe thonë, të më thanë, se si pas asaj bje që për nga meri sallallahu në nësëm, nuk e ka sunë ven atë urdër uh, që ja ka dhënë Allahu s.a. që ta kumtoj atë që i shpavët. Të më thanë, prandaj bidati i gjithë janë sti keqë, dhe e gjithë e mira është pas në pasimin e, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe veprat më të këqija janë shpikjet në fe, secila shpikje në fe është bidat dhe secili bidat është devijim. Dhe secili devijim e ka përfundimin në zjarrin e xhehenemit. Pra ky hadith ishte se udhëzimi për të mirë, do të thonë është për veprat e mira, edhe është për dyerve të mëdha të sevapeve, dhe më thënë të shpërblimeve. Pra dhe ashtë e lejtë, pra kur di diçka, nuk është punë e randë që mi amësu dikujtë edhe me uvzu, si të thamë, se cilën qështje që njëri u e di, atë që e di nga kurani dhe suneti, jamëson muslimanit, edhe kur e shendë një gabim, si u thamë maheret, e shendë një të e përmirëson, e korrigjon me fjalë të mira, me sinqeritet dhe cilësi dhe me këshilla të sakta, me argumente të sakta nga Kurani dhe Suneti, nga fjalët e sahabeve ose nga fjalët e dietarëve. Edhe atëherë ka mundësi, do të më thonë që ai e vepron atë punë edhe merë shpërblime të shumë të si, si aj që e vepron. Por, edhe nëse nuk e vepron atë pun, të më thanë, Udhzuasi për të mirë është sikur ai që e vëpron. Pra merë shpërblim pa tjetër nëse e banat me sinceritet për Allahun Subhanahu wa ta'ala. Ka në tjetër hadith që thuet, edallu alel khajri ke fa'ilihi. Të më thënë, udhzuasi në të mira është si vepruesi i ja, atyre ja të mirave. Të më thënë, sikur me vëpru atë mirë. Po gjithashtu është edhe udhëzuesi për të këqija. Është si ai si si më vepru, edhe nëse dikush nuk e vepron, por i udhzon njerëzit në të keqen, atëherë është siguraj që e vepron ose si si më pas vepru. Do thotë e, e ban barrën e atyre, edhe Allah ka thënë atë ditë do, barë, do të bar do të bartin barrat e yahmilune auzarahum. Wa wa min auzari alladhina ju dillu në humbi hajri ilmë, dhe më thënë atë ditë do t'i bartin barat e veta, dhe barat e atyre që i kanë devju pa dituri. Dhe më thënë i kanë devju, edhe pse përto nuk kanë pasur dituri, nuk kanë pas argument për atë që e kanë thonë. Pra kjo është se disa njerës thonë bidatin, unë e di se është bidat, po vetëm e baj, dhe më thënë pse njerësit janë, kjo është mi uvzu njerësit me vazhdunat bidat. Dhe më njësoj si ai që vepron. Ose çdo punë e keqe edhe mëkatet e kështu me radhë, nëse dikush ja leçon rrugën dikujt për të bërë një mëkat, e bart barrën e tij, edhe pse ai nuk e ka vepruar. Mjaftomi sot me kaq dhe e lutim Allahun me gjithë fuqishëm me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta që të na e bëj të dobishme atë që na ka të na mësoj atë që na bën dobi, vetëm na shtoj diturinë Falosim Allahun që të na përmirësoj gjendën tonë tërësi dhe mos na lërt të mbështetur në, në vetët tona asnjë çast. O Allah, na udhëzo për në moralin më të bukur se nuk udhëzon për të askush për vetëje dhe na e moralet e ulta, se nuk na largon ato askush për vetëje. O Zoti, na jep devotshmërinë në zemrat tona dhe pastroj ato sepse ti i pastron me më të mirën, ti e kryuasi dhe sënduasi hynë. O Allah, në adhuro frikë ndajteje që në pengon prej mëkateve dhe gjunaheve, në adhuro bindje ndajteje që në qënë në gjënetin të ndë, në adhuro besim të paluhatëshëm, që në i letëson së provat e dunjas, në knaq me dëgjimin, shikimin dhe fuqin tonë sa të on, jemi gjallë, dhe lërë atë në trashikim pasnesh, hakmeru për ne kundër ati që në bën padrejtësi, dhe në ndihmo kundër që në armitëson, mos na qos provën në fen ton, mos na bëj dunjan brengën ton më të madhe dhe gjithë diturin ton, dhe mos na qon bi kokë dikë që nuk na mëshiron. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulih nabiyyina muhammad ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan